Një loj në TikTok e quajtur sfida po e vërtet po vënë rrezik jetën e dhjetra fëmijëve të shkollave fillore në Kosovë. Fëmijët të influencuar nga rrjeti social marrin pjesë në sfidë duke lënduar veten. Sipas medjave lokale, dy shkolla në komunën e Fush Kosovës dhe një në komunën e Lipjanit kanë raportuar për raste të vetlëndimit të nxënësve. Në shkollën 17 Shkurti në Glogovec të Lipjanit, tre nxënës të moshës 9-14 vjeç kanë marrë pjesë në këtë loj. Ata kanë parë një video që qarkullon në TikTok dhe me mjet e prerës e të lapsave i kanë shkaktuar lëndime vetes. Por rastet në Lipjan nuk janë të vetmet, pasi 17 vetlëndime të nxënësve janë regjistruar edhe në Fush Kosovë në shkollën Mihail Grameno dhe në shkollën Bogujevci. Kjo loj bëhet për të nxjerrë dhimbjen nga vetja me gërvishjet e pjesës së krahut. Nxënësit po influencohen nga kjo video që qarkullon në TikTok dhe po sfidojnë njëri tjetrin. Policia e Kosovës thotë se është duke i trajtuar të gjitha informacionet me institucionet përkatëse. Për këtë ngjarje është njoftuar edhe Drejtoria për Arsimin në komunën e Lipjanit. Si pasojë e kësaj sfide dhe këtyre incidenteve në disa shkolla, u anuluan aktivitetet për një qershorin.